Era treci si bajnë pauza për të vazhduar raportin e kryeministit të Republikës Kosovës për marrëveshjet e arritura në Bruxelles. Unë edhe njëherë kisha kërku nga kolegët e opozitës që pse ka mundësi ta gjejmë një rrugëzill në mënyrën që t'i hapet debati, mundësisë debati që të kemi në kuvendin e Republikës Kosovës, që të na dëgjojnë gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, sepse kishëm pas mirë kuptime, kishëm vazhdu. Edhe me u deklaru për zajednicën, po edhe me mbrojt kuvendin nga kjo shkelje që pja bëtë qeveria me dy parë. E dhe gjutë, kryetarin e divizis vetëvendosja, ju kërkoj falje vetëm pak qëtësi. Për me na dhe gjutë gjithë bashkarisht, do t'ishte mirë t'i apë një rrugë debatit bashkarisht. Nuk do t'ket kufizime kohore, do t'ket fjalë për gjithë. Nuk do të ketë vetëm një herë fjalë, po sa herë dëshironi. Kështu po krijohet pamundësia me cilën kryeministri përkatësisht, zëvendës kryeministri i Republikës Kosovës, edhe para qytetarëve po e tregoi transparencën se me tregu çka kanë nënshkruar. Dëruar deputet, në rrethana tila, ne do të ndërprejmë seancën këtu. Falënderi shumë për mirë kuptim. Kërkoj nga gjithë qytetarët e vendit tonë që mos të krijojnë keq kuptime dhe mos kemi sa më pak raste tila. Do të vazhdojmë rradhën e radhës kur ka mundësi bashkëpunimit. Ftoj edhe përfaqësues të opozitës që të jemi në një trojesë përbashkët në kuvendin e Republikës Kosovës, qoftë mes liderve pa kryetarin e kuvendit, qoftë si do si dëshirojnë ata. Falënderit shumë. Me gatë që përfundojmë seancën. Falënderit.